Të dashur shqiptar, sot u vesha, por nuk shkova në punë nga tronditja e thellë. Kam gjetur origjinën e fjalës esull. Vjen nga rumanishtja. Shikoni në ekran. Azunul. Gjithë problemi ishte ky që ne nuk dim rumanisht. Kjo fjalë është dhe në gjuhën e vlehëve. Do të thot esull. Çka ka ndodhur? Gjuha shqipe e ka huazuar fjalën rumune me formën e trajtës së shquar, sepse e pashquar është azun. Dhe azunull është e shquar. Nga diun këta, sepse është gjetur një formë tjetër dialektore e gjull. E gjull dhe esull kanë kuptimin pikërisht agjënoj. Ka të njëjtën origjinë si fjala agjënoj e gjull. Kështu e gjeta. Dhe ka të njëjtën origjinë si fjala azun. E romanishtes, por e plotë është azunull. Dhe shkurtuar në shqip esull. Pra, azunull është bërë esull, një lloj si kabalus në kal, amicus në mik, medicus në mjek. Ne jemi monosilabik. Jemi populli Pellazg Kocaqi. Jemi me të meta mendore. Unë do ju shëroj sot me fjalën esull. Ju shërova. Ju faleminderit shumë, më thoni, dhe prisni për filma të tjerë shërues. Unë jam Sigmund Freudi i gjithë shqiptarëve. U shëruat, monosilabik.